Përshëndetje të dashur miqë dhe mikesha, përshëndetje ju mësues, sot kam dalë për para jush për të ndarë një program shumë interesant dhe argëtues që quhet EduCandy. Unë kam shkarkuar në iPad-in ti, ju mund të shkarkoni në tablet, në kompjuter. EduCandy ka lojra dhe kuice për fëmijët dhe ju mësues mund t'i adresoni fëmijëve këtë program që fëmijët të merren me këto lojra tani që jemi në kushtet e shtëpisë. Atëherë shtypim educandy.com sepse programi quhet EduCandy dhe na del kjo faqe. Atëherë shkruajmë adresën e emailit, unë kam arbanahalba@yahoo.com. Plotësojmë passwordin. Dhe bëjmë login. Dhe hapet faqja. Atëherë siç e shikoni, ke kjo faqe, shikoni My Account Logaria, My Activities, dhe ne do qëndrojmë duke aktivitetet e mia. Create a list of. Atëherë rubrika parë thotë që krijo fjalë, e dyta matching pairs puzzle dhe quiz questions, pyetjet quizet. Ne sot do të merremi vetëm me words. Fjallët që është ikona e parë. Atëre, kjo është faqa, create a new list of words. Kryo listën me fjallë. Activity, është activity name. Unë kam marë temën ujku dhe dhja e prallës që bëra në lëndën e gjuhës. Atëre, shkruajmë ujku dhe dhja. Your activity subject është lënda. Unë kam shkruar gjuhë shqipe. Kjo është në dëshirën tuaj. Mund të shkruani matematikë, te keni ju. Dhe shkojmë te ikona create, shtypim. Ja ku doli ujku dhe dia, lënda gjuhë shqipe dhe na thot add word. Çto fjalë? Atëre, kena parë lakmitar. Dhe shtojmë, shkoj te add word, shtypim, thot përsëri çto fjalë? Ujku. Atëherë, e shtypim përsëri, shkojmë grabiqar. Pa, po tregojmë fjalët kyçe që mësuam në prall. Shkëmb. Shkruajmë fjalën përsëri dhia. Dhe është një tushëm. Atëherë, shikojmë fjalët current words, lakmitar, ujku, grabiqar, shkëmb, dhia. Dhe bëjmë shkojmë te word search, ke aktiviteti ujku dhe dhia dhe thot play, luaj. Do shtypim dhe do shikojmë faqen. Rruga e parë është gjetja e fjalëve në fjalë kryq. Do gjejmë fjalët në fjalë kryq. Kjo kërkon pak kohë. Do gjejmë fjalët shkëmb, dhia, ujku, lakmitar. Atëherë fjala parë, lakmitar. Dhe shikojmë minutat, best time. Vazhdojmë. Ja ku gjetëm fjalët dhe del ju win dhe loja mbaroi për 2:48 minuta. Shkojmë te loja e dytë. Tani do kalojmë te loja e dytë. Hangman. Klikojmë te play dhe hapet loja. Atëherë, presim të hapet faqja. Në këtë aktivitet, do gjejmë shkronjat për të plotësuar fjalën. Atëherë, ne kemi fjalën do mendoni. Mund të jetë fjala grabiqar. E provojmë, do ta provojmë. Mi grabiqar. Atëherë mendojmë mund të jetë
lakmitar. E shikoni, në momenti që e themi fjallën gabi, çokolata fillon e shkryet. Atëherë provojmë lakmitar. Susa Arbana po e bën gabim që ju të shikoni që sa e bëni gabim, çokolata shkryet. Atëherë lakmitar është fjalla e dukur. Dhe shtypim butonin next, dhe ka dalë fjalla tjetër. Atëherë mendojmë grabiçar. Më duket e kemi mirë. Dhe është fjalla grabiçar. Çokolata nuk ka pësuar ndryshim. Dhe thot, jemi në rregull dhe shkojmë, shtypim butonin next dhe fillojmë, është fjalla me 4 vija. Atëherë do jetë mendojmë fjalla vija. Shikojmë reagimin e çokoladës, nuk ka shkrirë, jemi sakt. Shtypim butonin next dhe shkojmë te fjala për shkëmb. E provojmë. Shikojmë reagimin e çokoladës. Atëherë që ngjemi të sakt. Shtypim butonin next dhe shkojmë te fjala ujku. Jemi sakt, çokolata nuk ka shkrirë dhe në fund game over, ne kemi fituar. Jo, e mbaroj. Është aktivitet shumë i bukur dhe janë lojra shumë të rëndësishme. Atëherë shkojmë te rubrika 3, anagrams. Këtu do të shtypim play dhe të shikojmë. Play, presim faqen të hapë. Dhe fjala go. Atëherë, shikojmë fjalët e shpërndara, ne të formojmë sakt fjalën. E kemi bërë k, u, u, j, me njerë, ujku. Mendojmë që është ujku. Dhe me të vërtet, është ujku. Jemi sakt. Shikojmë numrin e pikve, duhet marim skor 8. Atëherë, shikojmë fjalët h, a, i, d. Atëherë, dhia. Mendojmë së është dhia. Dhe jemi sakt. Atëre, shtuam pik, shkuam të 16. Shkojmë fjallën tjetër. Atëre, mendojmë së është lakmitar. Dhe jemi sakt. Dhe shkojmë, shtojmë pikët, shkojmë të 32. Dhe jemi të fjalla grabiçar. Të Sarbana po e shpjegon, për pa tjetër që ju do të duhet të mendoheni. Dhe shtojmë pikët 28-50. Arritëm 50. Dhe fjala tjetër, shkojmë. Pra janë fjalët që përdorim në aktivitetin e parë për përallën ujku dhe dhia. Dhe në fitua. Dhe për best time, koha më e mirë, 1:18 minuta. 62, pa kjo lo. Atëherë mbaruam aktivitetin ton e rubrika words. Atëherë shkojmë te my activities, siç e shikoni. Edhe del faqja jon ku jemi regjistruar. Edhe juve do të dalë faqja juaj. Shkojmë te share. Kopjojmë linkun dhe e dërgojmë linkun atje ku duam ne, ku doni ju. Kjo ishte videoja për sot, mirupafshim nesër.